pak do të mbushet me fëmijë. Apo e kemi Milotin në studio, në regull, po kalojmë në lidhe direkte e kemi Milotin në studio, po kalojmë me njëherë tek Miloti, cili aktualisht ndodhet, po besoj, në kryeqytet, së bashku me përparim Ramën, kryetarin e komunës e Prishtinës dhe me kolegën tonë Ernatën. Besoj që fëmija afër, aty është djali përparimit, apo jo? Përshëndetje Gonxha, përshëndetje për krejt shikues të programit të mëngjesit, përshëndetje për juve stafin, faleminderit shumë për punën shumë mirë që ne kemi bërë për gjatë viteve edhe për gjatë vitit 2022. Faleminderit edhe njëherë, një zemër shumë e madhe. E afër këtu e kam edhe prurjen më tretë e orës 7 e Ernatën, e cila është një dy. Jo, të rre unë punë pak. Po, s'po guxojmë i dalë përpara se për shkëndille. Përshëndetje krejtëve që po na shoqërojnë, edhe ja urojmë këtëve edhe festat. Faleminderit shumë. E këtu e kemi edhe të parën e komunës së Prishtinës, e cili është zbashku me djalin e tij Tiger Rock. Tiger, a je mirë? Are you okay? Po, bravo. Përparim, faleminderit shumë që gjete ku dhe mundësi me qenë pjesë e programit të mëngjesit, programit festiv të mëngjesit. Një ndjenjë shumë e mirë edhe po besoj që me këto që u bu ditëve të fundit, ja ki qitë pikën për këtë vetë, a? Milot, faleminderit, kënaqësi e madhe me qenë këtu me juve, në qendër të Prishtinës, në sheshin e ri të Prishtinës. Përshëndetje gjithë Prishtinalive, gjithë Kosovës, ju uroj vitin e ri të mbarë me plot dashni. Po këtu kemi një atmosferë fantastike siç e ke pa ndoshta mramje, po ashtu tash edhe ditën sot e kemi ndrimin e motëve, kështu që ka me qenë një event fantastik. I lus gjithë qytetarët që na bashkohen këtu me festu, me prit vitin e ri 2023, i cili pres që ka me qenë edhe ma fantastik edhe ma i mirë se këte që po e lem pas. Kjo me ato që ke paralajmëru deri tash, pritet që ky shesh me vazhdu deri te flamuri atje, deri te Shqipnia atje. Po, un kam pas, po them, kam qenë gjatë kampanjes, kam tregu që qytetari është i pari dhe duhet me kriju hapësina publike të mirë fillta për çdo qytetare, posaçërisht për fëmijët tanë, për familjet, për të moshuarit, për të rit, për gjithë faktikisht. Tur tash pasi që kemi bo parkingun në Toksor, më dhënë është mundësu, është hapë mundësia për një lëvizet lirë edhe me zgjatë sheshin, deri në 8 janar, pra ka me qenë kështu, mas 8 janarit ka me qenë i hapën edhe për trafik urban, pra trafik urban ka me kalu me një shpejtësi shumë atë vogël edhe taksit, mirë po kjerët private jo, më dhënë rezident normal që kanë qasje prej pikave tjera, ndërsa normal që kemi me bo me faza, janë duke u punu atje të posta edhe gjamia ma dhe ka me pas një parking shumë të mandë në Toksor, po edhe tregu i Ulpianës ka me pas parking në Toksor, kështu që sa po që ato të mundësohen, më dhonë edhe mundësi tjera që tash me Prishtina Parking, po kryojnë parkingje të reja, atyre normal që do të vazhdojmë, pra gjithmon me ha për trafik urban po, për bicikleta të rtinera, për taksist, mirë po, po them, njëtën kohë jemi tuk e punu edhe në unazën e brendshme, në rrugën A, rruga B që lidhet me rrugën A, unazën e jashtme, pra gjitha këto janë procese që po i punojmë. Gjitha këto në ju fletë Prishtina, po Ernata e koni pytje si gazetarja. Ernata është si gazetare, ishë futboliste. Si ishë futboliste, po dalëm këto edhe e thamë që jemi në qendër të Prishtinës, e thatë dhe maherët vendi matë mirë se Prishtina nuk jemi. Jemi duke e prit një vit të ri edhe jeni duke e prit në kryeqytetin tonë. Qka ka kryeqytetin dërmen për rinin tonë në këtë vit të ri? Po shumë, faktikisht jemi duke i kriju kampusin e sporteve në bërnisën e poshtme, kemi në projekt tash me njëherë fillim përveç kampusin e sporteve cili ka me pas edhe arenën multifunksionale, pra për sportet me dorë si handball, volejbol, basketball, po ashtu edhe artet marciale si judo, karate, tjera. Njëtën ko e kemi bo edhe zonën për stadiumin e ri të futbolit,
paralelisht jemi duke kriju në bashkëpunim edhe me Federatën e Futbollit një numër të madh të fushave të futbollit në për zona të ndryshme të kryeqytetit. Pra çdo lagje ka me pas çasje, mundësi për futboll, edhe për sporte tjera. Në për shkollat fillore, po ashtu jemi duke i renovu sallat ekzistuese dhe duke faktikisht planifiku për salla për secilën shkollë. Njëtën ko, i kemi nënshu tash kontratat vetëm se për 5 shkolla treja. Pra 5 shkolla treja vetëm se kanë me fillu me undërtu në vitin 2023, që është një lajmë shumë fantastik, për arsye se planifikojmë që në 7-or të vitit 2024 të gjitha këto shkolla të jenë të hapura, që t'ju ofrojmë prindve, fëmijë, që t'i qojnë fëmijët pra në për shkolla atje ku banojnë, mos me pas nevoj me hyp veturës, me ardhë në qendër, me kriju kaos në trafik, po ashtu edhe me bo stres në fëmijët e vetë, mas pari në vetë vetën, edhe në fëmijët që janë në për shkollat e qendrës e në mësusit që janë në shkollat e qendrës. Pra kemi një planifikimi cili është në proces të transformimit total të kryeqytetit, e po them me fokus gjithmonë edhe për hapsina të Mirëfillta për rinin. Edhe palati i rinis, edhe ajo është proces të transformimit, pra edhe sala ekzistuese me u renovu, sala tjetër po e bëjmë edhe për e-sports, e-gaming, pra kemi një numër të madh të projekteve për rini. Na vjen shumë mirë për shoh dhe Miloti erdhi ka dal dalje tu kesh edhe na ket po kesh me këto lajme. Hajde prej Prishtinës, prej qendrës Prishtinës, ne urim prej kryetarit edhe prej neve. Faleminderit shumë, faleminderit shikuesve të Klangosovës, faleminderit kryetarit, faleminderit gjithë gazetarëve që janë edhe stafit gjithë që është mbrapa Klangosovës për një punë shumë të madhe gjatë vitit 2022. Regjia, faleminderit shumë në këtë ditë verë, që unë më mund shkurtë jam. Faleminderit shumë. Vera në Prishtinë, urime vitin e ri për plot shnet të dashni për 2023-ën. Ju duam. Ciao.